Koronavirusi i përhapur në Kinë, por tashmë edhe në vende të tjera të botës, ka patur një ndikim edhe tek qytetarët shkodranë. Nga pasqyrimi i bërë në media, ato kanë ndjekur zhvillimet e deritanishme në botë, duke u fokusuar edhe tek masat e marra në vendin tonë. Sipas tyre, reagimi i Ministrisë së Shëndetësisë ka qenë i duhuri në të gjitha pikat kufitare, por kërkojnë që masat të rritën dhe stafi mjekësor në këto pika të jetë shumë i kualifikuar. Patjetër duhet shtohen të mosha me pikat e kontrolit tash kalimit në për dogana dhe vajtje të ardhjet, një fjallë ardhjet duhet kontrolohen të trimisht. Patjetër, kja është pika me e duhur që duhet shtohet kontroli dhe për kujdesja. Me që flitit po, mendoj që kanë marrë mosha dhe duhura në këtë drejtim, besoj që edhe në vazhdimësi duhet kjetë një përkujdesin më të madhën këtë drejtim. Edhe shteti shqiptar, mendoj si gjitha shtetet e tjera të botës, ka marrë maset e duhura dhe maset e mundshme për t'i dalë për balë këti virusi, mi fjalë, kësaj epidemie, mund shumë se kjo kalon edhe nga epidemi në pandemi, se shumë kur kalon në shtete që të pandemi. Edhe shteti jonë ditë se do të kujdeset për banorët e vetë, për shtetësit e vetë, dhe ne kemi në gjumë i fjallë në përmjet televizionit, mendojmë se popullë jonë nuk është i rrezikuar prej kësaj epidemie. Ma me Armenia se po. Ma, I kam një dikat kontrolet, ma me Armenia se mirë dërshkojë. I shkala nuk na vjen në kanal. Nuk diskutohet. Shteti i ka gjitha masat për t'i bënë këto punë për më i parandalu me desht. To nuk ka të bëjë me mangësi as me politikë, tu ka të bëjë vetë në përshnetin e komitet, poplit të gjithë. Koronavirusi deri tani është përhapur në 23 shtete të ndryshme dhe numri i viktimave më i madhi mbetet në shtetin e Kinës, ku i kalon mbi 213. Ndërkohë, në vendin tonë, Ministria e Shëndetësisë ka bërë të ditur se janë përforcuar masat për identifikimin e rasteve të prekura nga koronavirusi. Për momentin, Shqipëria paraqitet si një vend me risk të ulët ndaj këtij virusi, por sidoqoftë, personelet e kontrollit duket se janë të përgatitura për të përballuar të gjitha rastet e prekura, është shprehur kështu Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu në një deklaratë për mediat.